Janë të hirit të Zotit ton Jezu Krisht. Do të lexojmë nga libri i psalmeve, psalmet, psalmi 138, psalm i Davidit, psalmi 138, falenderimi i Perëndis për besnikërinë e tij dhe shpëtimin. Psalmi i Davidit. Unë do të kremtoj me gjithë zemër përpara Perëndivet, do të këndoj lavdet e tua, do të adhuroj i kthyer nga tempulli yt i shenjtë dhe do të kremtoj emrin tënd për mirësinë tënde dhe vërtetësinë tënde, sepse ti ke përlëvduar fjalën tënde dhe emrin tënd për mbi çdo gjë tjetër. Ditën në të cilën më kërkove ti, mu përgjigje dhe rrite fuqinë e shpirtit tim. Tërë mbretit e tokës do të kremtojnë, o Zot, kur të dëgjojnë fjalet e gojesate, dhe të këndojnë rrugët e Zotit, sepse e madhe është lavdia e Zotit. Zoti është i shkëlqyeshëm, ai tregon kujdes për njerëzit e thjeshtë, për mendjemadhin e njeh nga larg. Edhe sikur unë të ecin në mes të fatkeqësisë, ti do të më ruash të gjallë. Ti do të zgjatësh dorën kundër zemrimit të armiqve të mi dhe dora jote e djathtë do të më shpëtojë. Zoti do të kryej veprën e tij tek unë. O Zot, mirësia jote vazhdon për jetë, mos i braktis veprat e duarve të tua. Amen. Davidi në një moment i falenderuar, duke falenderuar Perëndin për gjithçka sa ka bërë ai në te, ai e hap zemrën e tij përpara Perëndis që të lavdëroj vetëm Zotin dhe ka shumë arsye që ta lavdëroj. Për këtë arsye thërret duke thënë, sepse ti e madhërove fjalën tënde dhe lartësove emrin tënd ditën që unë kisha nevojë dhe thirra të thirra ty, ditën e vështirësisë time, ditën e provës që po kaloja, ditën e pikëllimit dhe ditën që kisha humbur edhe shpresën, dora jote e djathtë ishte mbi mua dhe unë mbajta në krahun e Zotit. Unë nuk kërkova të gjej ndihmë nga njerëzit. Nuk kërkova ndonjë dorë njerëzore që të më dalë, por të thirra ty, o Zot, sipas fjalës tënde ku është e shkruajtur, siç thotë, thirri Zotit, vetëm Zotin thirr dhe ai do të zbuloj misteret të mëdhaja. Është një punë e madhe vëllezër dhe madhe të dim se kur të lutemi, kur i afrohemi Perëndis, jo vetëm se na dëgjon, por është edhe i fortë që të bëjë të gjitha sa ne mund të mendojmë apo të kërkojmë, por dhe siç do të shohim edhe sot, sipas forcës që vepron në ne. Ekziston pra një forcë e madhe që vepron brenda nesh dhe ekziston edhe një forcë e vogël që ekziston. Sipas forcës së kësaj ose sipas asnjë forcet ose sipas forcës së përkryer që vepron brenda nesh, Perëndia vepron për ne aq sa ne kërkojmë dhe mendojmë të bëjë. Davidi e falenderon Perëndin, sepse kur në dobësinë e tij thirri emrin e Zotit, Perëndia e dëgjoi, i dha forcë shpirtit të tij që të mundet të durojë. Dhe kështu vepron Perëndia. Perëndia nuk vepron që të duke zgjidhur çdo problem që i sillim atij, le që e i zgjidh, por veprimi i parë që bën Perëndia është se na jep forcë që të mundemi të durojmë, të mos mpakemi, të vazhdojmë rrugën në mënyrë që të marrim të gjitha premtimet e Perëndis dhe këmbngulim, sikur se do të shohim, sipas forcës së Perëndis që vepron në ne, ku Perëndia sipas kësaj forcet bën gjithçka në jetën tonë, gjithçka nga sa ne i kërkojmë apo mendojmë. Davidi e falenderon për këtë Perëndin, sepse ai thirri Perëndis, Perëndia e dëgjoi dhe e madhëroi fjalën e tij Perëndia më shumë se emrin e tij. Do të them, të gjithë e dinë se Perëndia ka folur dhe njerëzit e dinë se Perëndia është dashuri, se Perëndia është i plotfuqishëm, është më i zgjuari,
është i dhëmbshur, është i durueshëm, është falës. Të gjithë e dinë këtë. Është një Perëndi që e don mëkatarin dhe i shfaqet i plotfuqishëm atij që është i dobët. Davidi thotë se të gjitha këto gjëra unë i dija, por kur të thirra o Zot, ajo që pash dhe më la të kënaqur ishte forca e fjalës tënde o Zot. Sa e fort është fjala jote o Zot? Sa fort ka fjala? Dhe të mos harrojmë vëllezër dhe motra se Ungjilli i Jezu Krishtit është forca e Perëndisë. Davidi në mënyrë profetike nëpërmjet frymës të shenjtë thot plotësisht atë që na zbulon dhe na thot apostulli Paul, se fjala e Perëndisë madhërohet në jetën e njeriu. Së pari, për shkak të besimit të njeriu, sepse e shpëton atë që beson, dhe e dyta se Perëndia me fjalën e tij i zbulon njeriu drejtsinë e tij. Do më thënë çfarë duhet të bëj dhe se çfarë nuk duhet të bëj, ku duhet të jetë dhe ku nuk duhet të jetë, si duhet të jetë dhe si nuk duhet të jetë. Fjala e Perëndis i zbulon drejtsinë e ti në mënyrë që njeriu aty dhe tutje, derisa ungjilli i Jezu Krishtit i zbulohet dhe i shfaqet njeriu dhe i tregon drejtsinë e Perëndis njeriu, do më thënë se cili është vullneti i Perëndis, tani me njeriu jeton, në një rrugë të veçantë, në një rrugë bekimi, rrugë lavdijet, sikurse ecën dhe kalon nga besimi në besim në fjalën e Perëndis, nga lavdia në lavdi në lavdinë e Perëndis dhe shijon mëshirën dhe të vërtetën e Perëndis, sikurse dhe Davidi. Për këtë arsye, nga provoja që i ka përjetuar këto Davidi në jetën e tij, për këtë arsye dhe lavdëron Perëndin. Nuk e lavdëron pa arsye. Nuk mundet ndokush të lavdëroj Perëndin nëse Perëndia nuk i është shfaqur në mënyrë të lavdishme në jetën e tij. Nuk mundet ky lavdërim të jetë thjesht teorik, sepse do të shuhet pastaj. Por lavdërimi që të lavdërosh Perëndin do të ketë provojë dhe shkon në rritje gjithnjë dhe më tepër. Do të bekoj me gjithë zemrën tënde. Do të imnoj përpara tejet gjithë perënditë të tjera do të zhduken nga përpara mejet. Do të adhuroj dhe do të përulem dhe do të lavdëroj vetëm tempullin që është në këmbët e tuaja, ty Perëndi të vërtet. Dhe veçanërisht do të lavdëroj emrin tënd. Përse? Sepse me zbulove dhe me shfaqe me shiren tënde, le që nuk isha i dejnët të me zbuloheshe, le që isha i pavler, i parendësishëm dhe i vogël, ndërsa nuk isha i dejnët ti o Zot me më shirove dhe më dhërove fjallën tënde në jetën time. Edhe pse nuk e dija, nuk nihja se që behej, se qëfar duhet të bej, ti o Zot më shfaqe të vërtetën tënde, më shfaqe vullnetin tënd të mirë dhe të përkryer. Dhe kështu, nga që mëshira jote erdhi në zemrën time, dhe kështu e njofta se cili ishte vullneti yt, e njofta nga fjala jote vullnetin tënd, për këtë arsye, kur unë thirra, më dëgjove, më dha forcë në shpirtin tim, në mënyrë që të mundem të vazhdoj atë rrugën e cila të drejton në jetën e përjetshme në mbretërinë e qiellit pranë lavdin tënde. Vëllezër dhe motra të dashur, nuk është më e rëndësishmja të na përgjigjet Perëndia duke na zgjidhur problemet tona. Më e rëndësishme është Perëndia të na përgjigjet në lutjen tonë duke na dhënë forcë në shpirtin tonë në mënyrë që të mundemi të vazhdojmë. Sepse është shumë e lehtë që njeriu të mpaket, të ndaloj dhe mundësisht të kthehet edhe mbrapa. Vetëm Perëndia, por kur ti thërrasësh atij, kur ti thërrasësh, jo një lutje të vogël, futesh në dhomzën tënde të lutjes, përmbushesh me frymën e shenjtë dhe me gjithë forcën e shpirtit tënd,
kërkon, lavdëron dhe pret nga Zoti të të vizitoj. Të bëj çfarë? Të të jap forcë, të jap fuqi në mënyrë që ti kështu të mundesh të vazhdosh për të përjetuar me çdo siguri mendimet e mira që ka të përgatitura për të gjithë ne, Perëndia. Sekreti është që të vazhdojmë. Por si mund të vazhdojmë? Jo me logjikën tonë, jo me mendimin tonë, jo me pëlqimin tonë, jo me vullnetin tonë, por me mëshirën e Zotit dhe me të vërtetën e Zotit. Për këtë arsye, me çdo siguri, Davidi, duke qenë i sigurt, thotë se O Zot, do të të lavdërojnë të gjithë mbretërit e dheut, kur të të gjojnë fjalet e gojës tënde, kur të kuptojnë se çfarë forcet ka fjala jotet, sepse njeriu nuk do të jetojë vetëm me bukë, por me çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë. Kur të kuptojnë njerëzit forcën e fjalëve të tua, të cilat dalin nga goja jote, jo një teologji e vdekur, por një besim i gjallë, një besim veprues që vepron, që të veproj ungjilli i Jezu Krishtit në jetën tonë, atëherë të gjithë mbretrit, të gjithë të mëdhenj dhe të rëndësishmit do të të lavdërojnë dhe do të psalin në rrugën drejt tejet, si kur vinë drejt tejet, do të kremtojnë dhe do të lavdërojnë ty. Dhe këtu vëllezër dhe motra të dashur, Davidi na shfaq atë që kupton. Kuptoj një sekret të madh, një mister në jetën tonë të përditshme. Dhe këtë e kuptoj kur e njohti se cila është mëshira e Perëndisë dhe cila është e vërteta e Perëndisë. Dhe kur e kuptoj nga vetë provoja e jetës të tij, jo me teori, por nga vetë provoja e jetës së tij, e kuptoj se cila ishte mëshira dhe e vërteta e Perëndisë. Se si u rrit fjala e Perëndisë u madhërua në lutjen e tij kur ai i thirri Perëndisë. Provoje që të lutesh duke thirrur Perëndin. Të shohësh ndryshimin. Por ajo që kuptoj është më e rëndësishme nga ajo që përjetoj. Çfarë kuptoj vallë? Zoti tha se e kuptoj se Zoti është i lartë, është i madhërishmi, është mbi gjithçka që jeton dhe vazhdon në përjetësi, është i plot fuqishëm, por shikon dhe shikimi i tij është tek njeriu i përulur. Tek të përulurit i jep hir. E përsëris edhe një herë se çfarë thot Davidi pra fjala e Perëndisë, se Perëndia është i madhërishmi, është mbi gjithçka, është i plot fuqishmi. Është ai që ishte, që është dhe që do të vijë. Asgjë nuk ka mbi te, gjithçka nga ai mvaret. Ma gjithçka. Gjithçka është në duart e tij. Gjithçka i përket atij dhe gjithçka bën ai që të veprojnë të gjitha gjërat. Ai pra, i vetmi, i plotfuqishmi Perëndi, shikon me mirësi tek njeriu i përulur. Këtë e kuptoi Davidi. Dhe gjithashtu, njëkohësisht, Perëndia njeh shumë mirë njeriu krenar dhe mburavec, ku përpara të cilit kundërshton. Dhe këtu, vëllezër dhe motra, është sekreti i Davidit. Misteri që zbuloi Davidi. Unë mësova, thot Davidi, fjala e Perëndis na mëson ne sot, ato që thot Davidi këtu, që të përulemi gjithnjë dhe më tepër. Përpara armiqve të tu të përulesh. Jo një herë, por gjithnjë dhe më tepër. I përulur dhe akoma më i përulur. I përulur dhe akoma më i përulur. Dhe aq sa ti përulesh, dy gjëra do të ndodhin. Ose do të lartësohet armiku yt dhe do të mburret, të krenohet, dhe atëherë do të zbulohet krahu i fuqishëm i Perëndis ndaj tejet për bekim dhe ndaj armikut tënd për mallkim. Kur ti të përulesh, rasti i parë është që armiku yt të lartësohet. Kur ti nuk përulesh, atëherë
armikujt nuk do të lartësohet. Është shumë e rëndësishme që të largo distanca të rritet me përuljen tënde dhe lartësinë e armikut, lartësimin e armikut tënd. Kudo që të jemi, qofshim në familje, qofshim në jetë të lirë, qofshim në kish brenda, majtas apo djathas, kushdo qoftë kundër ose përballë të jetë, ta dish një gjë, se nëse përulesh gjithnjë dhe më tepër, të përulesh gjithnjë dhe të biesh gjithnjë dhe më poshtë, duke e ditur se ajo gjë e bën armikun tënd të lartësohet, të mendoj se është i rëndësishëm dhe të fryhet gjithnjë dhe më tepër. Dhe si rezultat, Perëndia, krahun e tij të fuqishëm, do ta shtrijë. Sipas zemrimit të tij për atë që u lartësua armiku tënd, për ta mallkuar, dhe nga ana tjetër, njëkohësisht, do ta shtrijë krahun e tij të fuqishëm mbi ty për të të bekuar. A dëshiron vallë të veprojë Perëndia që të të shpëtojë? Zbulesa e parë e Davidit është se veprimi i parë i Perëndis për mua ishte kur unë në pikëllimin tim i thirra Perëndis, Perëndia më dha forcë në shpirtin tim në mënyrë që të mundem të vazhdoj. Por kur kuptova se vazhdimi i mirë, fitoria të Krishterit mvaret nga përulja ime, nga përulja që përullet i Krishteri, do më thënë, aqë sa më tepër të përullem, kaqë më tepër do krahu i fuqishem i Perëndis, krahu i plot fuqishem i Perëndis, do të shfaqet me forcë në jetën tënde për të të shpëtuar. Atëherë do të shpëtoj. Në fillim do të japë forcë në shpirtin tënd, dhe kur të përullesh, do të bëjnë shpëtimin. Cilin shpëtim? Shpëtimin e ti. Ekziston edhe një tjetër mundësi. Sa më tepër të përulesh ti dhe të gjesh hir nga Perëndia, të bëj Perëndia në zemrën e ti të armikut tënd të butë që të gjesh hir edhe përpara armikut tënd. Përulesh ti dhe gjen hir edhe përpara armikut tënd. Dhe çfarë bën Perëndia? Ty të bekon, por bekon edhe armikun tënd dhe ju bën një. Kjo është më e mira. Ose do të ndjek këtë rrugë armiku yt, ose tjetën rrugë. Në qoftë se ti do të ndjekësh një rrugë të vetme. Përulesh, përulesh, gjithnjë dhe më tepër përulesh. Çfarë do të thotë të përulesh gjithnjë? Armiku do të kundërshtojë, do të flas dikush për shembull, egër. Të flet me jo më ndershmëri, bet i pacip. Këtu Perëndia do të jetë kundër ti. Sido që të jetë, ose do ta jetë kundër ti Perëndia, ose do ta përul Perëndia dhe ta bekoj më vonë. Por ti do të jesh i përulur. Si i përulur? Me fjalë? Jo me fjalë, as me një trajt përulësiet. Mësoni nga unë, thot Krishti, se i but dhe i përulur në zemër jam. Me përulësin e vërtet që bashkohet gjithmonë me përulësin. Nëse zihesh me dikënd, nuk je i përulur, nëse zemra jote fryhet dhe vazhdon të kërkosh, dhe të ankohesh, atëherë nuk je i përulur, mbase mendon se je i përulur, por është e sigurt se nuk je. Nuk shkon përulja e kështu nga vetvetja e saj, por përulja vjen nga butësia. Davidi pra, me çdo siguri, e din tani me, se nëse eci me një frym të përulur, me një zemër të butë përpara teje të Zot, ti do të mëri më këmbesh. Do të zgjatësh dorën tënde të djathtë për të më shpëtuar. Dhe nëse armiku im në përulljen time do të lartësohet, ti o Zot do të zgjasësh dorën tënde me zemërimin ndaj ti. Perëndia është ai që hakmerret dhe Perëndia është që bën edhe hirë. Mua më përket hakmarrja thret Perëndia, nuk të përket ty të hakmerresh. Perëndia do të jetë ai që do të hakmerret për ty. Por nëse pendohet armiku, me shumë gëzim Perëndia do të bëjë hir edhe tek armikut. Dhe atëherë Davidi mëson tani, pas të gjitha këtyret, mëson një mister të madh. Me çdo siguri thot se Zoti do ta kryej veprën e tij tek unë.
ka vepra të mira për mua, ka plane të mira për mua, Davidin, ose për ty, vëlla dhe motra, për ne të gjithë. Por atëherë do të kryej veprën e tij tek ne. Vetëm ai. Ato që janë të shkruajtura, të paraplanifikuara për veprat e tija. Kur të ndreqesh ti përpara ti dhe kur të ndreqesh edhe armiqtë e tu, Perëndia ti ndreq në mënyrë që të mos ketë kundërshtim. Do më thënë do të jesh i lirë nga djalli, nga Satani, sepse Krishti ka për të çliruar. Nuk do të ketë asnjë pushtet me djalli që të të prek, të të ndoj, as me bitë dhe bijat e ti, as me shigjetat e tia të zjarta. Përse? Sepse ti duke e përullur vetën tënde, deri për dhe, atëherë do të gjesh hirë për para Perëndis, dhe do të mundesh të shohesh dorën e plot fuqishme, dorën e fuqishme të Perëndis që të të rimëkëmb dhe të të shpëtoj. Jo vetëm të shpëtoj, por edhe të rimëkëmb. Jo vetëm të rimëkëmb, por edhe të shpëtoj. Dhe do të bëj atë që ti e ke kërkuar tek armiku yt, ose do ta gjykoj dhe do ta dënoj, ose anën tjetër do ta mëshiroj, do t'i zbuloj edhe atij të vërtetën, do t'i zbuloj vullnetin e tij dhe ta bekoj edhe atë. Perëndia të dytë ndon, bekimin të bekoj don Perëndia. Dhe ne duam atë që don Perëndia. Për këtë arsye, çfarë na thot Krishti? Ti duash armiqtë tu. Ti bekosh ato që të mallkojnë. Tu bësh të mira atyre që të bëjnë të këqijat. Të lutesh për të gjithë ata, thot Zoti. Përse? Sepse atëherë vërtetohet përpara Perëndis për ulja jote e vazhdueshme. Nuk e gërsohesh kur ai tjetër e gërsohet. Nuk nxehesh kur ai nxehet, nuk ankohesh kur flet keq ai për ty, nuk mpakesh kur të bëj të keqen, por në të kundërtën çfarë bën? Përulesh. Dhe akoma më tepër përulesh. Dhe aq sa të përulesh, kaq Perëndia më tepër shfaq krahun e tij të fuqishëm, së pari për të të rimëkëmbur, pastaj për të të shpëtuar dhe pastaj për të vepruar sipas vullnetit të tij tek armiku yt, sipas vendimeve që vet armiku yt merr. Dhe ne për këtë gjendje i themi Zotit Amen o Zot. Ekziston faraoni i Jozefit, por ekziston edhe faraoni i Mojsiut. Ekzistojnë të dy faraonat. Ekziston faraoni i Jozefit, ku Jozefi gjeti hirë në sytë e tu, e ti dhe ishte i bekuar nga Perëndia dhe Perëndia e përdori për veprën e tij Jozefin, por ekziston edhe faraoni Mojsiut ku e çonte Perëndia, e egërsonte Perëndia që të duket nëpërmjet tij forca dhe lavdia e Perëndisë. Por tek të dy rastet, tek të dy faraonat, atë që pa Perëndia edhe tek Mojsiu, edhe tek Jozefi, është se gjithnjë ishin të përulur. Sjellja e tyre kishte përulësi. Vëllezër dhe motra, është një gjë e madhe që të kuptojmë se çfarë mund të bëhet në jetën tonë kur ka përulje të vazhdueshme. Përulje përpara gruas time, përpara fëmijëve të mi, përulem. Përpara vëllezërve dhe motrave të mi, përpara të lagjarëve të mi, komshive të mi, për shembull, jo një herë, por gjithmonë, kërko falje, mos ki frikë, nuk do të bëhet, nuk do të dalë për keq. Thuaj se gabim bëra, thuaj se nuk kuptova, thuaj nëse bëra diçka, nuk e kuptova. Nëse dëshiron sigurisht, jo vetëm të të japë forcë Perëndia në shpirtin tënd që të mundesh të vazhdosh dhe të durosh, por më e rëndësishmja të të rimëkëmb, të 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 shpëtoj dhe të bëhen në jetën tënde të gjitha mendimet e Perëndis. Dhe ta kuptojmë një pyetje. Bëjmë. Vallë, deri në këtë moment, në jetën time, janë përmbushur
të gjitha mendimet e mira dhe veprat e mira që kishte programatizuar Perëndia për para krijimit të botës për mua. Përgjigja për mua është jo. Nuk janë realizuar të gjitha veprat që ka para përgatitur Perëndia. Jo, në shumë jam fajtor. Dënë ti, o Zot, të përmbushen, por nuk të le. Do të doje të bëje gjëra të mëdhaja në jetën time. Kjo ekziston për të gjithë ne. Do të doje, o Zot, të bëje gjëra të rëndësishme në jetën time, por nuk të leun. Nuk të lash, o Zot. Përse? Sepse nuk kisha kuptuar se sekreti nuk është që të kryej vullnetin tënd. Gjëja më e madhe, por më seriozja ishte që të përulem gjithë një dhe më tepër që ti, o Zot Perëndi, të kryesh vullnetin tënd në jetën time. Unë vetëm të përulem, përpara të gjithëve, përpara të gjithëve, gjithë një dhe më tepër, me tha diçka, lavdi i Perëndis, Zotit të bekoft, do të ndreqem. Me tha diçka tjetër përsëri, do të ndreqem, shkoj në shtëpinë time, o Zot, më mëshiro. Më ndihmo, o Zot. Me dhuro, o Zot, ku është rëndësishme që kërkojmë një frymë të përulur, një zemër të butë. Më ndihmo, o Zot. E shikon se zemra ime është tradhare dhe shumë e pabes dhe kryengrihet. Ti don, o Zot, që zemra ime të përulet, jo të ngrihet. Ti shikon, o Zot, se fryma ime është mburravetse dhe therret. Por ti, o Zot, do një frymë të përulur dhe të butë. Më jep, o Zot, një frymë të tillë. Bëj hir dhe mëshir, sepse dua, o Zot, që të gjitha veprat e mira që ke përgatitur për mua, të paktën tani dhe tutje, ti përjetoj, ti vë në jetë, ti shijoj dhe të më përgatitësh për një hyrje të lavdishme në mbretërinë e qiellit. Amen.